Zgjedhjet vendore po afrohen, ndërsa politika nuk ka arritur ende që të gjejë konsensusin për një propozim të përbashkët për reformën zgjedhore, por pavarësisht pengesave politike, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka nisur përgatitjet për trije që shohin me kodin e vjetër, pasi ashtu siç shprehet nën kryetari i këtij komisioni, nuk ka kohë për të humbur. Denar Biba tregon që edhe nëse PD-PS bien dakord për kodin e ri, disa ndryshime janë shumë të vështira për të implementuar në këto zgjedhje. Nëse do të depolitizohen komisionerët, do duhet që ata të jenë trajnuar dhe certifikuar më përpara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Po sa më vonë, sa më tepër t'i afrohemi ditës së zgjedhjeve, aq më vështirë do të jetë. Në draftin e depozituar në Kuvend nga Partia Socialiste, thuhet që në 3 qershor duhet të futet teknologjia, por KQZ-ja është skeptike realizimin e plotë të kësaj kërkese. Kjo jo vetëm që do të kërkojë ndryhyrje nga aspekti logjistik, prokurime e kështu me radhë, do të merrnin edhe investim të brendshëm nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, njoftje me teknologjinë, nëse do të bëhet ndonjë ndryshim, të bëhet mundësisht nesër, por kohë nuk ka. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po funksionon me 5 anëtar, pasi Partia Demokratike nuk ka sjell 2 emra të ri zëvendësues. Për Bibën kjo nuk e dëmton punën e komisionit, por i kujton opozitës që është përgjegjësia e saj që të plotësojë vendet vakante.